Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona, ku porti i Vlorës është në një tjetër nivel sigurie. Prej portave hyrëse të portit dhe në brendësi të territorit, masat e sigurisë janë rritur ndjeshëm. Një grup ekspertësh nga roja bregdetare amerikane që vepron në territorin shqiptar dhe drejtoria e përgjithshme e kufirit kanë mbërritur në Vlorë për të kryer certifikimin e sigurisë në territorin e portit të Vlorës. Porti vlorë në një tjetër nivel sigurie. Prej portave hyrëse të portit dhe në brendësi të territorit, masat e sigurisë janë rritur ndjeshëm. Një grup ekspertësh nga roja bregdetare amerikane që vepron në territorin shqiptar dhe drejtoria përgjithshme e kufirit kanë mbërritur në Vlorë për të kryer certifikimin e sigurisë në territorin e portit të Vlorës. Parandalimi situatave që lidhen me terrorizëm, por dhe trafikimin e lëndëve narkotike dhe pas situatës së ditëve të fundit, kanë ndryshuar nivelin e sigurisë në port. Territori i portit është siguruar gjatë perimetrit të tij dhe me mjete mbrojtëse shtesë, si rrjeta të vendosura përgjatë murit rrethues. Siguria në institucione të rëndësisë së veçantë si port apo aeroport është cilësuar shumë prioritet, ndërkohë që drejtori i portit Vlorë, Admir Malaj, konfirmon praninë e rojës bregdetare dhe ekspertëve të saj për certifikimin e sigurisë mbi masat në luftën kundër terrorizmit dhe parandalimit të trafikimit të lëndëve narkotike apo ngjarje të tjera kriminale. Sot kemi një vizit nga rëndë bregdetare amerikane, e cila do t'japi këshillat e saj në kuadrë të luftës kundër terrorizmit. Dhe masat që jamon në port në Vlorës. Çdo 3 muaj është mbledhur Këshilli i Sigurisë së Portit, ku ja marr, domethënë ku ka marr pjesë të gjitha institucionet që operojnë në port, si Kapitaneria, Dogana, Policia e Kufirit, dhe kemi bashkërënduar të gjithë bashkë punën tonë për të rritur eficiencën e sigurisë së portit. Këshilli i sigurisë në territorin e portit ka rritur masat e sigurisë, ndërkohë që certifikimi i portit për rritjen e sigurisë do të kryhet çdo 3 muaj.